Më shumë se dy vite e gjysëm kanë zgjatur negociatat për marrëveshjen e re për ndarjen e vijës kufitare detare mes Shqipërisë dhe Greqisë dhe me sa deklaron shefi diplomacisë greke Kotsias, në fillim të qershorit kryeministat Rama dhe Tsipras do të hedhin firmën përfundimtare. Sipas ministrit Bushati, javën e ardhshme ekspertët do të ritakohen Athinë, ndërsa krahas detit ka marrëveshje edhe për njëjën e ndërsjellje të patentave dhe menaxhimin e kufirit toksor. Pezull mbetet ende ligji i luftës. Kjo marrëveshje e re që ne synojmë të arrijmë me palën greke do të jetë një marrëveshje më e mirë, do të jetë një marrëveshje më e drejtë se marrëveshja e cila u shfuqizua nga gjykata kushtetuese në 2009. Po përsa i përket heqjes të ligjit të luftës. Është në proces, në kategorinë e çështjeve për të cilat ka dakordsi, por ende nuk është zbatuar. Pas takimit të ministrave të rajonit në Selanik, Kotsias theksoi gatishmërinë e qeverisë greke për të ndihmuar Shqipërinë dhe Maqedoninë gjatë rrugës për antarësimin në Bashkimin Evropian.